Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, mirë se keni ardhur në emisionin Ora Ekonomi këtu në radio televizionin Ora News me mua Besart Kadian. Dua t'ju uroj gëzuar festat dhe 101 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, si dhe 29 nëntorin. Atëherë, Ora Ekonomi ka patur shpesh herë të ftuar politikanë shqiptar të cilët janë njohës të mirë të reformave në vend, si dhe teknicienë të ekonomisë të cilët kanë shpjeguar se çfarë po ndodh me ekonominë shqiptare, dhe sot do mundohemi të shohim se ç'po ndodh me ekonominë tonë, çfarë ka ndodhur gjatë këtyre 20 viteve dhe mundësisht se çfarë na pret në të ardhmen, dhe e parë kjo nga këndvështrimi i investitorëve të huaj. Për këtë arsye kam kënaqësi t'ju bëj me dietë të ju prezantoj Mark Crawford, i cili është presidenti i Dhomës Amerikane të Tregtisë, ka ardhur në Shqipëri në fillimisht në 93-shin apo jo, dhe flet mjaft mirë shqip, kështu që intervistën me ju do ta zhvillojmë në shqip. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atëherë Mark ka qenë apo jo ka ardhur në 93-shin me Fondin Amerikan të Ndërmarrjeve, gjithashtu president i një banke në Maltëzi më vonë, më pas ka kaluar antar bordi në Novi Sad në Serbi, është kthyer sërish në Shqipëri ku është presidenti i Dhomës Amerikane të Tregtisë dhe e njeh para shumë vetëm Shqipërinë apo jo, po njeh mjaft mirë edhe rajonin apo jo. Po. Në fakt fillimisht edhe në 93-shin me një shoqat krishterë studentore, edhe shkova në Angli për të bërë magjistarin e ekonomie dhe edhe prap me Fondi Shqiptar Amerikan Ndërmarrjeve në 96-shin, ishe atje për 5 vjet para se shkova në Maltëzi. Okej, atëherë do mundohem të bëj disa pyetje që të kuptojmë edhe background-in juaj, por edhe këndvështrimin tuaj për ekonominë shqiptare. Dhe zoti Marin Lekari, i cili është konsulent për Bergh, gjithashtu ka patur iniciativat e tij në investime në Shqipëri deri në vitin 2008. Dhe Mirëmbrëma. And the interview will be in English with you and then we'll translate. Përse u interesove për të ardhur dhe për të investuar në Shqipëri? Invest in Albania in the first place. Well, it's a long story. We will try to make it short. But in 1994, when I left Merrill Lynch, është një histori e gjatë dhe do të mundohem ta mbaj shkurt. Në 1994, kur unë u largova nga banka Merrill Lynch, hapa një firmë në Gjenevë e quajtur Alma Capital. Kjo kompani mbështeste me financim firma të vogla dhe të mesme. Maybe we'll reduce this because to invest in to raise some fund. In 2002, I was also investing in. Në vitin 2002, unë investova në kompani që ofronte shërbime alternative të komunikimit. Në këtë periudhë, erdhi ambasadori i Shqipërisë në OKB në Gjenevë dhe ishte interesuar në atë se çfarë po bënim ne. Kështu që një ditë erdhi në zyrat tona, trokiti në derë dhe tha, "Pse nuk vini të investoni në Shqipëri?" So he came to our office one day and knocked at the door and asked, "Why don't you come to Albania and do the same?" So it took some time before we decided to go, but at the end we decided to come. U desh pak kohë para se të vendosnim që të vinim, por në fund ishte pozitive. Dhe ne hapëm operatorin e parë telefonik me kartë të quajtur Alban Tirana, së bashku me një biznesmen vendas. Në 2004 unë e shita këtë kompani dhe pash për mundësi të tjera në treg. So in a way it was our ambassador that Në një farë mënyre ishte ambasadori jonë në Zvicër që i bëri me dije për mundësitë në Shqipëri. Opportunities to invest in Albania, right? Yes, this is the case. He really came to the office not one time. Po kjo është ajo çfarë ndodhi. Ai erdhi në zyrat tona jo vetëm një herë, pasi ne nuk tham po që në herën e parë. Ai erdhi 3 herë. Na ftoi edhe për festat kombëtare shqiptare të organizuara në Gjenevë dhe na mbushi mendjen që të vinim në Shqipëri. Çfarë koincidence? Ja ku jeni në televizion duke folur për këtë event në të njëjtën ditë. Po, 12 vite më pas. Mark, si duket si mënyrë qasje për të thithur investitorët? A është Shqipëria në një farë mënyrë aq atraktive sa nëpërmjet ambasadorëve të tërheq investitorë të huaj? Ne si investitorë të huaj, ne na duhet një vend të qartë. E dim që Shqipëria është një vend me 3 milion banore, kështu që tregu është diçka që është e njohur. Edhe ne na duhet diçka që është stabil, që është konstant. Se nëse nuk ka stabilitet, do shkojmë në një treg më të mëdha, qoftë të mos ketë stabilitet atje, por më paktën ka një treg të madh. Kështu që për qeveri e re, për Shqipëria duhet të krijojë një ambient që është aq më stabil. Edhe duhet të kujdesë për bizneset që janë këtu. Se gjithë investitorët që vinë këtu, vinë te ambasadat të tyre. Vinë të dhoma të tyre në rastin tonë. Respektive amerikane apo angleze. Edhe
domethënë përshëndetin, por në fundit të shkojnë te bizneset që janë këtu. Edhe shikojnë si janë trajtuar ata që janë atje tashti. Nëse bizneset që janë këtu tani po vojnë nga sistemi fiskale ose nga gjëra të tjera, është diçka që është më rënd në mendimin e investitorët se çdo gjë tjetër. Pra, ndryshe nga fillimet, kur zoti Lekor ka ardhur ftesa, tashmë ka një eksperiencë ku mund të kthehet pas në kohë, nuk ka më nevojë si thua të shesë Shqipërinë thjesht në letër, por realisht ka një CV të vetën në, themi, doing business në Shqipëri që mund të reflektojmë. Provoje tashti, edhe unë ishim me fondi amerikan edhe kishim pas një eksperiencë shumë të mirë. Kishim pas 30 milion dollar për të investuar, edhe kemi investuar, edhe kemi bërë 10 fish e kësaj kapitali themelore. Kështu që ka raste që janë shumë pozitiv. Por prapë ka edhe raste që nuk janë aq pozitiv. Më paktën të ketë një ambient që është stabil. Pra ju thoni ambienti stabil për sa i përket politikave fiskale, luhatshmërisë dhe ndryshimet politikave është qetësuese nga ana e biznesit apo jo? Kuptohet që kur ka një qeveri të re do të ndryshojë gjërat. Edhe unë jam amerikan edhe përfaqësoj firma amerikane, por prapë kemi një lidhje shumë të ngushtë me kanadezët, edhe ata kanadezët tashti janë për investim janë numër 1 në Shqipëri. Edhe mbase nuk ndallohet nga publiku, por janë investitorët në rinës, në aeroport përmes Gjermanit. Janë investitorët në fushën naft, me bankers, në disa minerët. Edhe kuptohet që do ketë ndryshimi, ata nëse kanë probleme do rregullohet, për këta janë kompani që të tjerët e shikojnë, të tjerët që mund të vinë, e shikojnë si janë trajtuar këta që janë këtu. Edhe për këtë gjë... Dhe jo shpesh janë trajtuar mirë, thatë ju, me fjalë të... Atëherë, Mr. Lekor, your CV is quite impressive in terms of finance, and you do understand... I mean, you not understand... Zoti Lekor, ju keni një CV mjaft pasur në financë, dhe ju jeni konsulent në Bergj në Shqipëri, apo jo? As well, right, in Albania. Not only. He's not only in Albania and not giving consultancy to EBRD, but I am advising companies. This is my... Po punoj për Bergj jo vetëm në Shqipëri. Unë jap konsulenca për ato kompani që kanë nevojë për të gjetur kapitale dhe në shumicën e kohës në Ballkanin Perëndimor. Senior industrial advisor in a program called Enterprise Growth Program, which is an interesting program which is supporting... Unë jam konsulent industrial në një program që ndihmon bizneset e vogla dhe të mesme për të përmirësuar qeverisjen korporative, për të gjetur kapital ose për të qenë të përgatitur për të gjetur financim. Është një program shumë i mirë. This is a valuable program where I'm very pleased to be involved. And what are you currently doing in Albania? So what's your... Dhe çfarë bëni aktualisht në Shqipëri? I came as an investor in Albania, and I invest, like I said, with Alban Tirana, the first calling card operator. Then after I was in the real estate sector. Unë erdha si një investitor në Shqipëri, siç thash më parë me operatorët telefonik, dhe më pas në real estate ku kam bashkëfinancuar në 5 ndërtesa të ndryshme, 3 në Bregdete dhe 2 në Tiranë. After 2008, you know very good that the GDP went down. Kjo ishte para 2008-s, se më pas filloi edhe kriza, duke prekur tregun e real estate. Që nga ajo kohë unë jam përqendruar në dhënien e konsulencës dhe duke parë mundësi të tjera dhe duke inkurajuar biznese për të investuar në Ballkan. Pasi unë nuk njoh ndonjë investitor serioz që është i interesuar të investojë vetëm në Shqipëri dhe për këtë arsye qeveria ka një rol të rëndësishëm për të luajtur. And to this extent, you know, the government have certainly an important role to play. So 2008 was the... Pra, 2008 ishte një vit ndarës për sektorin e pasurive të patundshme, jo vetëm për ju, por për shumë investitorë të tjerë, apo jo? This is correct. It's known. Real estate is linked with GDP. GDP was 6% between 2004-2008. Kjo është e saktë, pasi ky sektor është i lidhur me performancën ekonomike. Prodhimi i brendshëm bruto po rritej me 6% nga 2004 në 2008 dhe 2008-2011 në 3% dhe më pas në 2012 u rrit me 1%. Pra tregon një problem serioz për ekonominë në tërësi dhe për këtë sektor në veçanti që shpresoj se do të flasim pak më vonë. Por këto probleme nuk ishin vetëm në Shqipëri, por në mbar botën.
Dua të kaloj një pikë që ka të bëjë me mënyrën se si mund të bëjmë Shqipërinë tërheqëse për investitorët e huaj. Ne kemi komshin tanë malazezët që po ecin mirë pavarësisht krizës në tërheqjen e investitorëve të mëdhenj siç janë rusët. Prandaj, pyetja është nëse Shqipërisë i mungon kjo lloj mbështetje në një farë mënyre apo investitor nga ndonjë shtet i madh për të ardhur e për të investuar në sektorin e pasurive të paluajtshme. Especially in tourism. For the country you are mentioning, Montenegro. Montenegro have always been extremely Mali i Zi ka qenë gjithmonë prezent në tregun e pasurive të paluajtshme për vite me radhë. Ata kanë patur synim investitor të huaj dhe fonde sovrane të cilat kanë qenë shumë pak të interesuara për Shqipërinë. Ata gjithashtu kanë qenë të suksesshëm në tërheqjen e investitorëve të pasur rus në pasuri luksoze. Some of them came to Albania, but some of them decide to invest in Montenegro. It's true that Montenegro in terms of real estate have so far attracted. Ekspertët mendojnë se Shqipëria nuk mund të bëjë të njëjtën gjë, pasi unë mendoj se Shqipëria ka një pozicion specifik në tregun e real estate dhe Bregdeti është një mrekulli që duhet zhvilluar. Ne sërish duhet të gjejmë llojin e investitorit për këtë, dhe nuk jam i sigurt nëse fondet sovrane janë të interesuara për Shqipërinë. Kështu ne duhet të gjejmë grupe të specializuara në real estate për të investuar. We still need to find the right investor for this. I'm not sure that the sovereign funds are looking for this type of investment. So we need the largest real estate group to come to this place and finally decide to invest. Dhe ne nuk kemi qenë suksesshëm apo jo me investitorë të huaj. Ka qenë një kompani franceze më parë që u mundua të investonte në real estate. Kur shikojmë para 20 vjetësh, ata fondet kanë ardhur fillimisht në Kroaci, edhe më pas në Madzi, edhe ne jemi më pas Madzi, kështu që është rradha jonë tash. Ose do të jetë veriut e Jugut. Nëse nuk është sot, do jetë nesër, se do bëhet. Është si duke shkuar në Bashkimin Evropian, do bëhet, kuptohet. Mark, besoj se ndihmon shumë edhe në investim dhe kur një dëgjon apo jo, dhe besoj ty të lehtësohet më shumë puna kur e flet shqipen se sa anglisht. Kur unë edhe këtu në fakt edhe për një javë në 93-shin, edhe nuk dihet që do vije prap, edhe kur edhe prap nuk dihet që do vije edhe prap, por kur edhe në 93-shin e mësova shqipen për CV-n, sepse desha të bëj aplikimin për magjistarin, edhe thash mirë do ishte të di edhe një gjuhë, domethënë veç anglisht, edhe kam qenë në Kinë përpara, kam qenë në sa kombë të tjera, por kinesh që ishte pak më vështirë. Edhe unë kam provuar dhe ishte vështirë. Atëherë, zoti Lekor foli pak më parë për për mundësitë që ofrojnë në vendet e tjera të rajonit. Ju keni eksperiencë në Ballkan. Si është konkurenca midis shteteve në Ballkan? Pra ka ka divergjenca, ka politika shumë të ndryshme nga njëra tjetrën për të bërë sa më tërheqës dhe në farë mënyrë si paraqitet Shqipëria në këtë. Unë shikoj më shumë mundësi që një investitor do vi në gjithë kombët të rajonit, se vetëm në Madzi, ose vetëm në Maqedoni, ose vetëm në Kosovë. Se ne jemi vend të vogël, kështu që nëse një investitor do vi këtu, do trajtoj këtë grup, domethënë Madzi, Kosovë, Maqedoni, Serbi. Si një rajon, jo si... Se përndryshe mund të shkojnë në Romani, ka shumë njerëz atje, ose në Kinë, ose në Indi. Të vi këtu direkt nga Amerika, veç për Shqipëria, nuk besoj që do ndodh shpesh. Por ne si dhomë amerikanët, ne kemi thirrë gjithë dhomë amerikanët të rajonit të vinë këtu, edhe kanë ardhur këtu. Në 13 nëntor ishin këtu, edhe kemi bërë një plan përbashkët të bashkojmë forcët që kemi ne, nëse kanë ata një firmë amerikan që mund të vi këtu, ose nëse kemi ne një firmë që mund të shkojë atje, të bashkëpunojmë të krijojmë një rajon ekonomike. Pra, në farë mënyre, Ballkani po lëviz drejt integrimit, duhet të lëviz drejt integrimit më të fortë ekonomik, apo jo? Po, këtë është mirë edhe për stabiliteti politikë dhe... Po, e kemi parë edhe në Evropë perëndimore, midis Gjermani, midis Francë, gjyshi im ishte në luftën botërore e dytë, por këta është një histori e lashtë tani, se janë të lidhur shumë me ekonomi. Histori e lashtë brenda një gjenerate. Vërtet. Ndërkohë,
shpeshherë po flitet dhe qeveria e re, nuk e di kush nga ju do t'i përgjigjet kësaj pyetje, por mendohet të ndryshohet paketa fiskale dhe ajo që vihet re dhe çfarë thuhet shpeshherë nga biznesi vendas dhe nga komentuesit e ekonomistët vendas është që kjo do ta vendosë Shqipërinë në një pozicion jo të mirë. Pra, nëse po flasim për rëndësinë që ka rajoni dhe Shqipëria për të vendosur të patë politika të njësuara me rajonin, ndoshta një politikë e ndryshe fiskale do ta vendosë të paktën në letër apo jo në disavantazh me vendet e tjera. Si për shembull taksa progresive do ishte një. Mendoni se është shqetësuese? Shradha ime. Please. Unë kuptohet që qeveria para zgjedhje, ata kishin një platformë edhe mbi këtë platformë ishte taks progresive. Dhe ata u zgjodhen, kështu që është normal që do ndjek këtë program. Unë personalisht jam për një sistem që është aq më thjesht. Për mua taksi shesh është i mirë. Unë jam pro tax zero, të kemi vetëm të vëshë. Nuk ka biznesmen që do thosë ndryshe, po. Por për mua është më rëndësishëm të kemi një buxhet në bilanc. Nëse kemi një tax që është zero, por kemi buxhet që është jashtë bilanc, kuptohet që qeveria duhet të shkojë te donatorët ose do vi prapë te bizneset, se këta nuk mbahet. Kështu që për ne, si biznes, aq më mirë një buxhet që është një bilanc, aq më mirë stabilitet. Nëse sistemi taksës është, ku diun, 50%, 30%, këta kuptohet para se të shkojnë të investoj atje. Por nëse ndryshon gjithmonë pas investimi, këta është problemi më kryesor. Unë jam për thjeshtim, edhe për vendet e vogla aq më mirë, aq më thjesht, se kemi edhe gjuhë, kemi edhe kulturë, kemi shumë gjëra për të përballuar si të huaj. Të huaj, shtohet edhe kjo do. Po, edhe është vetëm ne themi një straw that broke the camel's back, edhe një gjë tepër që në fund prish para muhabetit. Dhe ndërkohë, dhe një pyetje tjetër, ju dje në një konferencë përmendët apo jo rëndësinë që ka thjeshtësimi i taksave duke krahasuar dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku brenda shteteve ka konkurrencë të nivelit të taksave. Kjo është në sistemin federal. Ndërkohë, në Shqipëri thatë që është duhet shumë kohë apo jo. Pavarësisht se është taksë e sheshtë, burokracia administrative është akoma problematike. Unë jam për sistemi që forcon ose shtyn vendimet sa më afër votuesit, kështu që sa më pak vendimet që mund të marrin sistemi federal, sistemi, nacionale, aq më pak, aq më mirë. Se ai që është më afër mund të thotë, mua më duhet këta edhe do pagoj tatimet e mia. Jam kënaqur se unë e dua këta edhe e pagoj për rrugët e mia ose për shkollat, por sa më larg është tatim paguesi nga vendimi, aq më vështirë është për të kuptuar nëse tatimet e mia po shkon te diçka që më ndihmon ose po shkon diku në ajër edhe unë personalisht nuk jam një që dhe dua të ndalem pak tek tre shembujt e përdorimit të paras, sepse pak më mendoj se është interesant. Ndërkohë, zoti Lehor, you mentioned earlier that you are interested to help or consult companies to raise capital. Ju përmendët më parë se ndihmoni kompanitë për të gjetur para. A mendoni se ka ardhur koha për të patur bursën shqiptare, apo do të na duhet të shkojmë në tregje ndërkombëtare? This question is on the table since some years now. I have been involved in the stock exchange since many years. You know, I get my stock broker license in the Kjo pyetje është në tavolinë prej vitesh tashmë. Unë kam marrë licencën për të tregtuar aksione në Shtetet e Bashkuara dhe në Kanada 25 vite më parë. Ajo që intereson bursës vendase apo dhe rajonale është që të sjellë investitor. Këta të fundit janë më të interesuar në ato bursa që ka likuiditet. Ne kemi një bursë në Maqedoni, por s'ka likuiditet. Mund të ketë investitor lokal, por ne kemi nevojë për investitor të huaj. Domestic investors. We need to attract foreign investors. Foreign investors are looking for a stock exchange with liquidity. So, in my opinion, you know, it's Në mendimin tim, është më me interes për kompanitë dhe investitorët për të patur diçka më të madhe. A vendoset në Tiranë, Prishtinë, Maqedoni apo diku tjetër, ne na duhet që të mbledhim bashkë burimet financiare. Nuk mundet të jetojnë të vetme.
it's have to be, we need to pool. We need to pool the resource. It cannot exist alone. So in a way you mean get all the Balkan states in Pra, ju mendoni që të marrim të gjithë tregjet e Ballkanit që t'i bëjmë bashkë për të bërë më tërheqës? It would have been a beautiful story. And certainly, with this we can bring investors. Po, ne mundet të kemi broker lokal, por jo detyrimisht bursa e tregje kombëtare, pasi ajo do investitor serioz. Disa tregje ekzistojnë përse të mos marrim nga ato që ekzistojnë dhe t'i bëjmë bashkë. Why don't we take something which is existing and simply, pull together? Unë ishte në një konferencë në Zagreb, edhe ishte duke folur për këta. Edhe unë di me fol serbisht, kështu që e kuptova ata që ishin atje, edhe më thonë që ne buzëqeshim për Gjermanët, për Amerikanët që na sillin këtë ide, por për të bashkuar prapë si Jugosllavi, plus Shqipëria që nuk ka asnjë listim akoma, nuk është ndonjë gjë atraktive. Në fakt, gjithë bursët në rajon po bien poshtë me likuiditet, me listimet, me investitorët. Unë jam shumë i bindur që Shqipëria ka nevojë për këto capital markets, por jam i njetë jam i bindur që Shqipëria është mjaft i vogël për një bursë që është i veçuar. Duke shikuar eksperiencën e Amerikës, ne kemi 50 shtete. Edhe jo çdo shtet ka një bursë. Ne kemi disa burse, më të famshëm janë në New York, ne në Ohio, unë jam nga Ohio, ne s'kemi bursë. Në Texas s'ka bursë, në Florida s'ka bursë, në Wyoming s'ka bursë, dhe s'kemi nevojë për bursë. Prapë kemi kompani që janë listuar në bursë dhe kemi investorë që investojnë atje. Kështu që ne duhet të lidhemi me një diçka që është më e madhe në Londër ose qoftë në Istanbul, se ata kanë shprehur interes për të ndihmuar. Por nëse kemi vetëm një kompani që është gati për të listuar, nuk është mjaftueshëm për të kemi një bursë shqiptare që është i veçuar. Por nëse kemi një kompani edhe ne kemi ose do kemi dikur, ne duhet një rrugë për të shkuar tek likuiditeti. Edhe është më e rëndësishme të kemi ne likuiditet sesa një bursë që është veçuar. Likuiditet ju kuptoni shitës dhe blerës të shumta apo jo në këtë rast, interes për të edhe nëse jemi kufizuar vetëm brenda Ballkanit, se nuk e besoj që dikë që është në St. Louis do kuptoj ku është bursa në Shqipërisë dhe Shkupit. Kështu që por ai mund të investojë në Londër ose në Istanbul ose se ne na duhet të tërheqim para nga shumë vende të jashtme, kështu që aq më hapur të jemi, aq më mirë të bëhet, se vetëm na duhet pipat për të thithë ujit të botës. Pra mekanizmat e duhur për të lëshuar këto kapitale. I should also mention that there is already some existing solution. If we had in Albania a company which is Dua të përmend se ka disa zgjidhje për këtë çështje. Ne në Shqipëri duhet të kemi kompani që janë transparente, janë të audituara, me mirë qeverisje korporatash dhe nuk ka arsye pse ato mos të jenë në gjendje të shkojnë në Frankfurt apo në Londër, ku ndodhet ky kapital. For this part of the world, it's have to bring something new for the investors. Nëse duam të krijojmë diçka në këtë pjesë të botës, është në dorën tonë për t'i ofruar diçka të re investitorëve. A kemi më shumë mundësi ne në Shqipëri në kompani të mesme? Ndoshta është kjo. Kanadaja ka bërë të njëjtën gjë me bursën e Torontos, që ishte specializuar për të gjetur fonde për kompani të reja për projekte në Greenfield. Ndoshta kjo është çfarë kemi nevojë. Por sot mund të bien dakord se kompanitë mund të shkojnë në Frankfurt apo Londër për të marrë hua. So, if we want to have something in Tirana or locally, we need to bring something new. Pra, nëse ne duam të kemi diçka në Tiranë apo diçka lokale, ne duhet të ofrojmë diçka të re. Nëse duplikojmë atë që ekziston në Shkup, ato kompani janë të listuara, por janë të listuara për arsye të taksave, pasi qeveria të jep disa incentiva për të listuar, por kjo nuk të sjellë asgjë të re. If you are listed, the government is giving you, some incentive to be listed. But it's not bringing anything, it's bringing a valuation. But it's bringing a valuation which is not playing the role that it should do. Let's be frank. So you mean that if you were to advise the government... Le të jemi pak më realist. Në rast se ju do të këshillonit qeverinë shqiptare, dhe ajo ka incentiv për të bërë presion kompanive për të listuar në bursën e Tiranës, dhe bazuar atë se çfarë po ndodh në vendet e tjera të Ballkanit. Kjo do të ishte mënyra e dur, apo jo? Important, let's say, stock exchanges. This is what I get. On asnjëherë jam për presion, kështu që asnjëherë nuk jam për presion. Pra është duhet ta gjej vetë me edhe qeveria besoj që ka vendosur këtë përpara se mund të kishte përdor bursët
këtu për privatizimin, por mund ta ishin kanë përdorur vendosur ndryshe edhe nuk është aq mirë as keq, por kanë vendosur ndryshe, kështu që unë jam gjithmonë për vetëvendosje. Nëse pronari i kompanisë ka dëshirë për të për të listuar diku, është sipas vullnetit të tij. Edhe ai do tërhiqet direkt te liquiditeti, edhe tek stabiliteti. Is this a question of time for the Albanian companies to get listed, given that most of the banks are not crediting the companies nowadays? But there is, it's two different things. If you permit, I will first reply. What is the timing for Albanian company to be listed? Janë dy gjëra të ndryshme. Nëse më lejon, gjëja e parë ka të bëjë me qeverisjen e korporatës, që nënkupton një mënyrë të caktuar të administrimit, pasqyra financiare të audituara në 3-4 vitet e fundit. A është kjo mënyra e vetme për kompanitë shqiptare për të listuar? Përgjigjja është jo. The answer is no. There is many international organizations, many private equity funds which are keen. Ka shumë organizata ndërkombëtare dhe fonde private kapitali që janë gati të financojnë në Shqipëri. Shqipërisë nuk i mungojnë mundësitë e financimit, por është e kundërta. Ka më shumë fonde se sa projekte. Por siç thash, ka disa kritere për financimin e projekteve dhe listimi në bursë është diçka tjetër. Ajo ndodh zakonisht kur fondet e kapitalit duan që të kenë të ardhura më të larta dhe pas 5 vjetësh vendosin që të listohen si mënyrë për të shitur kompaninë. I'm looking to sell, and then going to be listed is one way. In some countries they have used listing to Në disa shtete listimi në bursë shërben për imazh për të gjetur financim, dhe s'jam i sigurt se Shqipëria është gati për këtë gjë. Por nëse bëjmë ashtu siç propozon BERSH, IFC, atëherë këto fonde investimi kërkojnë që të dalin nga investimi i tyre në 5 apo 10 vitet e ardhshme. Okay, then in a term of 5 years, in a term of 10 years, this company will look, this investor will look to exceed their investment. I see. Mark? Unë jam vullnetar si presidenti i Dhomës Amerikane, por ditë për ditë jam pronari firme aksionere International Securities Brokerage. Dhe familja ime ka pas një broker-dealer në Amerikë, ne kemi 20 vjetë që është atje. Edhe unë kam marrë licencën atje në Amerikë parë se erdhe këtu në Shqipëri. Por kur erdhe prapë në Shqipëri, se fëmijët mi janë shqiptar amerikan, edhe kemi ardhur për ata të mësojnë shqip. E a thash që unë do të ndihmoj zhvillimin i tregut kapital. Edhe nëse mund të ndihmoj përmes bursës, mirë. Por e thash që menjëherë ka shqiptarët që kanë para, që janë pak mësuar si që ishin kur ishin këtu më përpara. Zakonisht shqiptarët, domethënë shokët e mi, kur kanë para, blenë shtëpi. Kur kanë më shumë para, blenë një makinë. Kur ka më shumë para, blenë shtëpinë e dytë, edhe e tretë. Edhe vjen një pikë që nuk kanë opsione të tjera, kështu që ne kemi hap këtë firmë brokerimi edhe përmes partnerëve tonë në Copenhagen, ne kemi hapur gjithë mënyrë për të investuar në bursët ndërkombëtare. Por këto është vetëm një pjesë të solucionit. Duhet të tërheqim edhe investitorët këtu. Edhe me qenë se nuk janë listuar kompani këtu, ne ndihmojmë me private placements edhe me gjëra të tjera për ata të huaj që donin të vinë këtu. Nëse qeveria do të lidh këtë bursë që është tashti me një bursë më të madhe, se shqiptarët mbase donin një tabel të madh që thotë bursë Tiranës ose bursë shqiptare ose diçka kështu. Nëse është vetëm për kulturë ose për imazh, është e gabuar. Nuk është e gabuar, është diçka që është realiteti i kulturës suaj. Nëse është ashtu bëje, por prapë mbrapa këtë duhet të jetë një bursë më të madhe me likuiditetit të tyre. Nëse brenda këtë paket fiskale bursë Tirana nuk do vazhdoj si që është, sektori privat do vi. Sepse gjithmonë kur ka hapësirë edhe ka kërkesë, do ta gjejmë rrugën. E gjejmë mënyrë. Edhe ne kemi AMF, kemi standardet ndërkombëtare, kështu që nuk është diçka që është Wild West ose jashtë kontroll. Është diçka që do jetë nën kontroll sipas standardeve ndërkombëtare, por nëse
bursët që është tashti, nuk do vazhdojë si që është tashti, do vi ata nga sektori privat për të mbushur gropën që mund të jetë nga sistemi. Mark Crawford, presidenti i Dhomës Amerikane të Tregtisë, dhe zoti Marin Lekor, konsulent pranë Bergh, atëherë do të bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare. Zonjë zotëri, po ndiqni emisionin Ora Ekonomi, të ftuar kemi dy investitorë dhe me eksperiencë në Shqipëri për të parë kundërshtrimin e tyre mjaft interesant. Zoti Mark faktikisht flet shqip dhe po na sqaron mjaft mirë në shqip. Gjithashtu dhe zoti Lekor e kupton shqipe, por e ka pak vështirë akoma për ta folur shqipen. Ne kemi pak reklama, kthehemi sërish pas kësaj shkëputje të shkurtër. Zonjë zotëri, mirë se keni ardhur në pjesën e dytë të emisionit Ora Ekonomi me mua Besart Kadian. Të ftuar pra kemi në studio zoti Marin Lekor, i cili është konsulent para Berghit dhe gjithashtu investitor deri në vitin 2008 në ekonominë shqiptare, dhe zoti Mark Crawford, presidenti i Dhomës Amerikane të Tregtisë, i angazhuar në disa projekte në Shqipëri, gjithashtu dhe amerikan për me një shqipe perfekte. Ndërkohë, folëm pjesën e parë për vështirësitë që ka hasur ekonomia shqiptare që nga viti 2008-2009 deri më sot, dhe opsionet e mundshme për bizneset shqiptare që të gjejnë alternativat dhe për të arritur në ato standarde të paktën të ngjashme me Ballkanin dhe për të bërë sa më tërheqëse për investitor të huaj që interesin e kanë, por ndoshta mekanizmat e duhur nuk janë akoma. Folëm pak më parë për sa i përket bursës dhe rëndësisë që ka bursa, por në kundërshtrimin tuaj ndoshta duhet të parë alternativa detyrimisht për të hapur një bursë lokale të Tiranës, por do të parë mundësi që kompanitë shqiptare të gjejnë kapital në bursat e tjera dhe siç tha dhe zoti Lekor, do të kenë të jenë të audituar, të kenë të gjithë standardet e mirëfillit që të bëhen atraktive. Dhe kalojmë te një pikë që ka qenë shqetësuese për ekonominë shqiptare këto vitet e fundit, që është mungesa e kreditimit apo jo të sektorit bankar drejt bizneseve të cilat kanë apo jo projekte të mira. Çfarë mendon se është problematike dhe çfarë mund të bëhet për të adresuar këtë? Well, the bank have in the past, the bank have let's say in general in Albania a weak credit standard before the crisis. Le të themi që në të shkuarën në përgjithësi bankat në vend kanë patur standarde kreditimit të ulta para krizës. Këto standarde të ulta kanë sjellë edhe rritje të kredive të këqija në 24% që është mjaft e lartë. Dhe Banka e Shqipërisë është e vetëdijshme për këtë dhe po mundohet që të gjejë një zgjidhje dhe kjo është e rëndësishme. And this is the key point. The other key point is that the banking system is going good in Albania. Pika e dytë është se bankat në vend janë të mirë kapitalizuara, përfshirë edhe bankat greke. Por problemi është se ato nuk po kreditojnë kompanitë. Ato po blejnë borxhe qeveritare që s'është problem në vetvete, por nuk ndihmon në ekonominë dhe kompanitë. Qeveria ka problemet e saj që duhet të zgjidhë, por bankat private kanë rolin e tyre për t'i dhënë kredi firmave private. The government has its own problem that you have to solve. But having the local domestic banks have to play their role and lend to the corporate. Today they are buying commercial papers. They are buying governmental bonds. Sot ato blejnë obligacione qeveritare, që është më e thjeshtë dhe me më pak rrezik. Për të ndryshuar këtë, ne së pari duhet të adresojmë problemin e kredive të këqija, duke i mbledhur bashkë, duke i disbursuar në kompani të tjera. Ka disa alternativa që janë në tavolinë. Kërkohet gjithashtu më shumë transparencë nga kompanitë dhe të auditohen. Kështu kreditimi do të rifilloj pasi bankat kanë para dhe duhet të kthehen në treg. Nuk jemi shumë larg nëse merren disa vendime të mira. And the bank will come back because the bank are there and they have liquidity and they have to be back in the market. So we are not too far. I guess if some good decisions are made, by the bank, by the government, by the international organization, we are not too far to come back, that the bank come back to the market. Bankat në Shqipëri dhe ndoshta duhet parë dhe çik me janë në self-fulfilling prophecy. Mos ndoshta bankat janë duke vetë realizuar problemet në kreditim, duke menduar se e ardhmja do të jetë e keqe, ato nuk japin kredi. A e pastruan kjo gjithashtu realitetin apo ajo që thatë më parë se kreditë e këqija janë mesazh i mjaftueshëm se ekonomia nuk po ecën mirë? Give them a very clear signal that the economy is not doing well. No, but there is weakness in the economy. Every citizen can see this. This is obviously.
Që ekonomia nuk është mirë e din gjithë qytetarët dhe është e qartë. Ka probleme me politikat fiskale e të tjerë. Por që të kthehemi pse bankat nuk japin kredi është e qartë. Ne duhet që të zgjidhim problemin e kredive të këqija. Disa hapa përmirësuese janë ndërmarrë. Ne mund të shohim se sistemi gjyqësor po ndihmon në ekzekutimin e kapitalit. Por viti 2014 do të jetë i vështirë për shkak të borxhit publik, por jo për bankat. Ato duhet të japin kredi. Execute collateral, yes, to collateralize. So you feel that the public debt might be... Ju mendoni se borxhi publik mund të jetë shqetësues dhe për investitorë gjatë vitit 2014, derisa të bëhet e qartë se çfarë do të ndodhë me të? Is an issue for the government, now if you are looking to foreign investors. Borxhi publik është problem pikë së pari për qeverinë. Por investitorët e huaj nuk shohin vetëm Shqipërinë, siç thash edhe më parë. Ata shohin të gjithë Ballkanin, kështu ata kur vinë në Ballkanin Perëndimor shohin disa kritere. Padyshim, niveli i borxhit është një nga ato. Gjithashtu, niveli i normës së interesit, niveli i taksës së korporatave, pra është një paketë. The left dot or interest rate is too. There is a number of criteria that they are looking. It's one of them. The level of corporate tax is another one. So it's a package. It's a package. Ndërkohë, Banka e Shqipërisë dhe në të njëjtën pyetje, vetëm pak ditë më parë uli normën e interesit me 0.25%, pra ul koston e marrjes kredi në një farë mënyrë apo jo? Unë kam marrë pjesë në tre bankë në rajon. Unë ishim me fondi amerikan, kur kishim banka amerikane këtu. Edhe kam qenë presidenti një bankë në Madzi, që tashti është Erste Bank në Madzi, edhe kam qenë në Novi Sad me një bankë tjetër. Edhe kur unë ishe presidenti i bankës në Madzi, më erdhën një ditë disa nga USAID dhe nga qeveria, më kanë thënë që ke shumë para, duhet të japësh kredi më shumë me interes më pak. Edhe është diçka, është një kërkesë që ndodh ditë për ditë nga qeveria. Është normal, është një kërkesë që është normal, por prapë se prapë çdo bank ka një matriks për risku, edhe nëse është më thjesht për të bërë asnjë punë edhe për të investuar në bonë thesarit. Kështu që nëse këta risk matrix është në nivel i duhur për të cilë bankë, do bëjnë asgjë, vetëm këta. Edhe këta është një rol pozitiv, por kur bie interes nga Banka Qendrore do thotë që matriksi është ndryshuar për të nxitur pak kreditimin. Kur unë ishim në Madzi, ne nuk kishim lidhje fare me Amerika, me krizën që është atje, por frika është një sëmundje që nuk ka kufi. Edhe kur erdhi këtu në Shqipëri edhe në Madzi, u tërhoqën ca para nga banka, por këta ka ardhur prapë. Edhe tani që Greqia është në krizë dhe Italia është më dobët, kanë ardhur shumë shqiptarë me erot e tyre, i fituar nga atje. Edhe janë këtu në bankët. Marin ka tha që shumica nga bankët kanë rrit nivelin kapitalit të tyre. Do thotë që kapitali niveli i parë ka qenë pak të dobët, por tashti duhet të jetë mirë për gjithë që janë në grupet. Se për Shqipëria si grup që janë prezent nuk është ndonjë gjë të madhe, besoj. Kështu që të ardhmen e kemi pak më brajt, domethënë më mirë. Kemi 16 bankë këtu, kështu që nuk është që ne na duhet edhe një bankë 17. Më tepër ne na duhet investimesh në equity, në kapital. Dhe ne mengojmë fare, pothuajse fare, fondet që do investojnë në kompani. Ne kemi një fond ose dy fonde që janë fokusuar në pasuri paduajtshme, por janë më tepër distressed assets, do të thonë, presin derisa ti je në vend të vështirë edhe vjen të ndihmojnë. Edhe bankat janë të kundërt, kur bie shi nuk e japin çadër, kur nuk bie shi e japin çadër. Kështu që është diçka që nuk është ndonjë gjë të re, ka ndodhur në çdo her pas here gjatë dekadet. Kështu që ka ndodhur, por kur ndodh edhe në realitetin e një shoqërie që është në fazat e tranzicionit apo në rritje e sipër, ndjehet edhe më shumë dhe është ndoshta të mësimet e para që kalojmë krizë të sistemit në farë mënyrë financiar. Ndërkohë me integrimin në Bashkimin Evropian ose me marrjen e statusit kandidat, gjasat janë që shkrirjet midis kompanive të ndodhin apo ndoshta edhe në kompani shqiptare me ato rajonale për të qenë më konkurrues për ekonominë e shkallës. A mendoni se do ndodhi kjo dhe është e mundshme?
There is some opportunity for foreign investor in Albania, and because you are talking about merger and acquisition, I foresee some sector. Ka disa mundësi për investime të huaja në Shqipëri, pasi ju po flisni për shkrirjen e firmave. Unë parashikoj disa sektorë që mundet të jenë me interes. Për shembull, interesi ekziston siç mund të shohim edhe nga sektori bankar që janë me kapital të huaj. I foresee several sectors which can be of interest for foreign company in the next coming years. Privatizime apo blerje nga jashtë ekzistojnë në Shqipëri, por ato sektorë që mund të jenë me interes për kompani të huaja në vitet e ardhshme në kushtin që të kemi më shumë transparencë dhe qeverisje korporatash. A large program of corporate governance with IFC, which is part of World Bank, and it's something that need to be improved. Ju e dini se unë jam zviceran dhe ne mbështesim fort një projekt për qeverisje korporatash me IFC dhe Bankën Botërore. Kështu, unë mendoj se sektori energjetik do të ketë interes të madh në merger dhe acquisition. Gjithashtu në industrinë e tregtimit dhe në procesin e ushqimit, sidomos në sektorin agroindustrial. And the food processing, agribusiness in general, is something that will interest, foreign investor. There is a huge potential of agribusiness in Albania. You know that 50% of GDP is creating by the agriculture. Siç e dini, 50% e qytetarëve janë të punësuar në bujqësi dhe kontribojnë me 20% në PBB. Prandaj mendoj se industria e përpunimit të ushqimit do të jetë me interes edhe në mundësi sikundur edhe në tregje që e përmenda më parë. But food processing is certainly a sector where there is good possibility. There is also retail, which I mentioned before, where I see some opportunity for new group coming in Albania. Excellent. Mark, ndërkohë, për sa i përket mundësive për të ndihmuar bizneset e para ose kapitalet venture capitals, sa të mundshme janë ato në Shqipëri dhe është një pyetje që është për të dy juve? Është e mundshme, ne kemi pasur experience pozitiv me fondi amerikan. Ka pas edhe një fond nga Bergji, që nuk jam dhe dini që rezultati kanë pas, por besoj që edhe ata ishin pozitiv. Besoj që do ketë edhe fondet të tjera që do vinë për rajoni, por problemi që mund të kemi edhe ne nuk jemi në mendje, ne nuk jemi në listë për ata fondet që janë të mëdhaja. Edhe duhet të jemi në listë, se mund të jemi në fund, por më paktën të jemi atje. Se unë jam i sigurt që do jemi një pjesëtar të Bashkimit Evropian, edhe e kuptoj që do ketë mundësi për investimin në fushën bujqësi edhe me këta këpucët dhe gjëra të tjera, gjëra që janë më manual, punë manual. Por nëse vazhdojmë këtë, kështu do arrim në Bashkimin Evropian edhe do jemi në fund. Domethënë nga pikpamje ekonomike, edhe të gjithë të tjerat që janë atje në Bashkimin Evropian do janë të kënaqur për Shqipëri të jetë në fund, më paktën të jetë paqësore. Kështu që nëse Shqipëria donte të shkonte më shpejt ose më përpara, duhet të thith këta investimet edhe. Kam folur me disa nga Izrael, edhe ata kanë histori të tyre që është e veçantë, por prap mund të mësojmë nga ata si kanë krijuar një si sektor fond investimesh, kanë filluar me investim nga qeveria bashkë me privat fillimisht, edhe pastaj kanë zhvilluar edhe fondet të tjera, por nëse mund të zhvillojmë këtë sektor, është diçka që do takon edhe sektorin banker, edhe gjithë sektorit. Një kuptoj. Sot Lehor, e njëjta pyetje, për sa i përket venture capital. Venture capital funds are not unknown in Albania. Mark mentioned about the American fund, which play a role. Venture capital nuk janë të panjohura në Shqipëri, pasi fondi amerikan luan një rol. Ajo që orienton shqiptarët është se çfarë do të bëjnë venture capital dhe sa e kanë normën e kthimit. Por shqiptarët kanë një dallim mes financimit të bizneseve në start-up greenfield dhe financimi broadfield për ato kompani ekzistuese. There is a confusion between the funding of startup greenfield projects and the funding of what they call brownfield project, existing company. Për këto të fundit ka hapësirë ku fonde private kapitali, bërgj, IFC
mund të jenë të interesuara. Për sa i përket Greenfield për kompani të reja, dhe unë njoh biznese të reja nga të rinj shqiptar në IT. For startup company or Greenfield, and again, we have to come to the definition of Greenfield, because for young Albanians, because I know young Albanians which are starting startup, mostly in the IT, was a conference where you were 2 weeks ago. Në një konferencë rajonale para një jave, këtu të rinj shqiptar në IT prezantuan te këto Venture Capital për financim. Financimi i bizneseve të reja është problem jo vetëm në Shqipëri, por është një problem kudo, edhe në Zvicër. Përkufizimi Greenfield gjithashtu nuk është ai që besojnë njerëzit në Shqipëri, por gjithsesi interes ka edhe investimi në kompani të reja startup. Është një problem kudo në botë. And we have a lot of business angel, like in Israel or in the US. So business angel do not exist in Albania. Funding of startup is an issue. The definition of Greenfield also is not the one that people are believing. They are believing that, form international organization. Greenfield is when, a foreign company is coming to invest in Albania. And this international financial organization are very keen to finance as well. The real issue is for the startup. So far, it's not only an issue in Albania, it's an issue all over the world, I would say. Ju kuptoj. Dhe shpresoj që të filloj të ketë gjallërinë, pak të ketë interesin e dur. Dhe një pyetje dhe një shqetësim që ngrehet shpeshherë nga kompanitë dhe investitorët e huaj ka të bëjë me kapitalin njerëzor në Shqipëri. A mendoni se tashmë kemi infrastrukturën kapitalin njerëzor të duhur për të qenë konkurrues ose të paktën të jemi në të njëjtin nivel si vendet e tjera të Ballkanit? Unë do them po. Kur unë erdhe këtu para 20 vjet, ishte diçka të ndryshe, por tani shumica nga shqiptarët kanë një nga familjet që kanë qenë jashtë, kanë parë si është botë të jashtme, janë edukuar jashtë, kemi tash internetin, kështu që nuk është që jemi përmbyllur brenda, si që ishte situata kur erdhe në natë të treshën. Kështu që unë besoj që një llogaritar, ai ose ajo e di debit dhe kredi aktiv pasiv, është më tepër për të zbatuar ose për të zbatuar. Ata që din, unë kur e flas me kompanitë edhe me qeveria, ata thonë që kemi problem me 2 bilancet. Po. Unë e kam një kompani në Nevada. Nëse doni të hiqni këtë probleme e 2 bilancë, kërko asnjë bilanc. Edhe në këtë rast, siç është në Nevada, nuk kërkon asnjë bilanc. Shteti ndaj kompanisë. Shteti ndaj kompanisë. Edhe kur kompani ka bilanc, është vetëm për punë të brendshme. Brendshme dhe jo për të kashi shtetit. Është për të ketë një kompani që është më efektiv, më efikase. Të kemi dini si pronar të kompanisë çfarë të bëjmë nesër, si është konkurrencë, si është kostot që kam. Pra argumenti është që se ka 2 si thua 2 libra kompania, më mirë mos ketë asnjë në kuptimin karshi shtetit, mos të kur ka asnjë kërkesë është logjikshëm që të ketë prapë të ketë diçka, por të ketë më tepër për efikasë e kompanisë. Kështu që unë do të pyes çdo herë kur kemi problem. A është e mundshme për këtë problem për të jetë zgjidhur me më shumë liria, sese me shumë dhunë. Shumë e rëndësishme për sipërmarrjen apo jo. Ndërkohë nuk e di nëse ndani të njëjtin mendim për kapitalin njerëzor në Shqipëri. Well, I should say that in the last year Albania makes serious progress, to attract foreign investor. Dua të them se në vitet e fundit Shqipëria ka bërë shumë progres për të tërhequr investitorë të huaj, por ka akoma hapësirë. The accounting issues. I should say that, and I will take an example. Most recently, Mark përmendi problemet në kontabilitet. Para disa javësh, një kompani që mundet të punësonte mbi 100 njerëz ishte interesuar të investonte në Ballkan. Ata patën parasysh 5 gjëra: çmimin e tokës, koston e ndërtimit, taksën mbi bizneset dhe të ardhurat personale, koston e energjisë elektrike dhe pagat mujore si dhe nivelin e arsimit. Me të gjitha këto arritëm në një përfundim, por fatkeqësisht nuk vendosen për Shqipërinë, sepse siç thash nuk është për shkak të taksës mbi korporatat, por është komplekse dhe promovimi i çdo shteti është konstant. Kjo është një luftë shtetesh. Unfortunately, they didn't decide for Albania because, like I said, it is not because of some more corporate tax or because of some less educated people. It's complex. Po luftojmë për të tërhequr investitor. Të gjithë duhet të jemi të qartë për këtë. Të gjithë në qeveri duhet të fokusohen në këtë gjë. Duket sikur disa shtete të tjera po ecin më mirë. Everyone have to be clear with this, Everyone
in the governments have to be focused on this. It seems that so far, some neighboring countries are doing a better job. Dhe unë faktikisht do të falenderoj qeverinë zviceriane në një farë mënyrë që dhe gjithashtu Shtetet Bashkuara të Amerikës që nëpërmjet donacione ose nëpërmjet trajnimeve që i bëjnë qytetarëve, sidomos në shkolla profesionale, ndoshta për të qenë konkurrues për sa i përket kapitalit njerëzor apo jo. Dhe është një punë e vazhdueshme që kërkon energji, por një fokus gjithnjëherë më shumë po jepet ndoshta skills, atyre aftësive për të qenë konkurrues profesionale apo jo. Ne kemi një bazë, edhe mbi këtë bazë mund të ndërtojmë, domethënë nga ana njerëzore, por është diçka e mundshme, nuk është diçka që po shkojmë në xhungull dhe po marrim njerëz që s'din as me lexu. Të kuptoj. Kështu që ne jemi në Evropë, ne kemi njerëz që janë të zgjuar, shumica nga shqiptarët din 2-3 gjuhë ose kuptojnë më pak të italisht edhe kështu që është një bazë, ne kemi bazë. Okay. Ndërkohë jemi drejt fundit dhe një pyetje përgjithshme është ajo që përmendet pak më parë për sa i përket konkurrencës në rajon dhe ka një lloj kontradikte këtu brenda kur i gjithë Ballkani, të gjithë shtetet e Ballkanit ju thoni mendoni se duhet trajtuar si një rajon për shkak të interesit që kanë investitorët e huaj për rajonin dhe për shtetet individuale, ndërkohë shtetet e Ballkanit të gjitha sillen sikur të bëjnë lojë të vetme, po mundohen të jenë konkurrues të tërheqjes në rajonin e tyre. Kjo kontradiktë çon në divergjenca fuqishme dhe energjish apo jo, si mund të zgjidhet kjo? Një ide është Beneluxi i Ballkanit që është përmendur, por si e shihni të ardhmen? Unë shikoj që në fundit parada fitojnë mbi politikë. Paraj do të fitojmë politikën. Po, kështu që bukur dhe jemi drejt fundit faktikisht, kështu që me këtë do ta mbyllim. Paraj do të fitojmë politikën. Shumë bukur dhe Well, no, I am not doing Unë nuk do të merrem me politikë, por ajo që mund të them është se biznesmenët presin një paketë. But they need to come together. That's the main argument. Well, it's come together. It have to be a package, like I mentioned before, and this is what the foreign investors are looking after. They are looking for a package. Zoti Lekor, konsulent prambergjit, investitor gjithashtu. Faleminderit që ishte në studio, ishte kënaqësi që erdhët. Gjithashtu zoti Mark Crawford, presidenti i Dhomës Amerikane Tregtare, gjithashtu sipërmarrës i suksesshëm. Ju uroj suksese dhe shpresoj të shihemi sërish në emisionin Ora Ekonomi. Faleminderit. Zonë zotin do të ketë emisionin Ora Ekonomi me mua Besar Kadian, diskutuam rreth mundësive të financimit të bizneseve shqiptare, të sfidave që ka shteti shqiptar gjithashtu dhe mundësive që kemi neve për të ardhmen. Ju falenderoj për vëmendjen dhe shihemi sërish të premte të ardhshme. Natën e mirë.